Pasi akuzoi se ka përdorur pushtetin e kryeministrit për të grabitur një pronë në zonën e Vunojit, Sali Berisha u shfaqsërisht duke i drejtuar disa pyetje Edi Ramës për 224.000 metrat katror, për të cilat ai thotë se kreu i qeverisë nuk paraqiti asnjë dokument zyrtar në daljen e tij të fundit, që vërtetojnë pronësinë e nënës dhe familjarëve të tij. A është nëna jote Aneta Rama Koleka së bashku me kolegë të tjerë pal në gjyq me shtetin që ka kërkuar 224.000 metër katror tok në Gjipe? Nëna ju e ndjerë nuk jeton më. Pra, ti dhe Olsi jeni trashëgimtar të saj. Si ka mundësi që këto 224.000 metër katror tok në Gjipe, në zonën më panoramike dhe më turistike të Bregut, nuk ekzistojnë të regjistruara në kadastrin e kohës së mbretërisë, kohës së pushtimit dhe kohës së komunizmit, nga pronarët që të faqen sot? Për të gjitha akuzat e bëra nga Partia Demokratike, kryeministri Rama paralajmëroi padi penale për shpifje. Përmes një postimi të gjatë kreu i qeverisë, u shpreh se jo vetëm që nuk ka favorizuar askënd në marrjen e kësaj prone, por me firmën e tij ka bllokuar kthimin e saj në vitin 2016, kohë kur ishte në pushtet. Ndonse është një nga 11 trashëgimtarët e kësaj prone. Ramo shpreh se ai vetpërjashtohet nga përfitimi i çdo pasurie. Sipas kryeministrit, akuzat janë një sulm i mirë organizuar jo vetëm nga opozita, por edhe nga Athina, me qëllim bërjen pistë fitore së socialistëve në bashkinë e Himarës në zgjedhjet e 4 gushtit.